Mirëmbrëma, shikues nderuar Mirë se vini në News Show. Sonte është emisioni i parafundit me të mëdhaj, se tani kemi edhe një 5 me fëmijë më vonë. Para emisioni parafundit, në përdo një emision para finales. Sonte me neve kemi këtu Liburn Aliun. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Liburn, që a e mirë? Mirë, mirë. A mujte? Bëllë me vërtërsi kështë. A bëllë me pështë? Paj, hera fanë si farë. Show, kështë që këmë ati. Si fa show, s'ka kësi show në kësë? Jo, kësi jo, s'ka. Levon, ti e deputet i Lëvizit Vendendosi në Kuvendin e Kosovës. Edhe antari këshillit përgjithshëm. Edhe këtu me vete e kipru Fisnik Ismailit. Fisnik, ti e ju kujtohet, që kusë ndërum, ka qenë në emisionin e part news show me 26 nëntorë, Majtë. Edhe pa ta fitur. Edhe pa të fitu. Bashk me atër e ka fitu ekipi, do më konë tash fiton individi. Po mirë, atër ke qenë në ekipin fitu, së dhe ki ditë ko që shumë pike. Kera mirë, pa të fitu. As po as jo, e ki kalu? Jo. Edhe pisi është antar i këshillit përgjithë, shumë vetë vendosje. Edhe ta këshyrim kone kanë kundërshtarë, kundërshtare kanë këto Shpend Ahmetin. Një mama Shpend? Një mama ki. Qështë? Mirë, të qështë. Që pa një është me dalë kundër Fisit? Qudishëm, se s'kina qenë kundër kur, në kur gjo, po... Pse? Sot letë edhin që i ka me hupë. Aho? Qka thot ashtë polim vita të reta, qka thot Fisit për këta? Fisit s'flet Fisit më shumë. Fisit një me, tash... Unë e shkruj së të tësë, tash. A po të pështi një me, që dim t'eshtë amë këtuja, po të pështi marë në emision një orë, tash dush me maj telefonin nalë. Se Fisit është shumë aktiv në Facebook, zdi a i dini që guzë në rukë. S'o problema, po. Në kom 4 njerës që shkruin për mu. A ma letë me lonë Donin a Facebookën? Donin që dyde dhe kom lonë dhe po ndohë këthu që se kom pikur kështu që se... Facebookën s'kom provu alo. S'ki provu alo, okej. Nështë dhe s'është mirë me provu se kom ndi që ndodhë. Okej, këtu dhe kolege e Shpendit në kip është Aida Dërguti. Gjithashtu kolege e Shpendit edhe në vetë vendosi është edhe nën kryetare. Njënë si Shpendit. Mirëmbrëma. Keni marrë pjesë në Al Quiz? Jo, hera parë. Hera parë. Okej, ta këshyrim që apo një kush përfiton. Komunikimin më brana që keni vetë ndosje. Jutë antartë me kryetarë, nën kryetarë. Për mes një dhe të ndërmjetë, për mes visarët në në këllë. A bo, asë mund është direkt me shpallin, a? Asë na i. Epse visarit ta regullon agendën të shpallin, asë ka? Ja, visarit është lirë në grupit parlamentarë dhe neve, kështu që zakonisht me visarit. A me Fisin vesh për mes Facebook-ut, nuk mund komunikon ndryshe me të ala mirë. Ma shpejt përgjigjet Facebook, se sa që përgjigjet shumë. Po, sa është të një full, kështu është të këshu në telefon. Po, po, në mesenger. Fisin pa këshu në telefon, mundin me pa veç një të shokë. Mirë, shkoj me rungin e parë, ja filloj me njerë me qka pasan. Oke, një qka pasan e kemi një video. Prej një diskutimi publika, diçka që jo majtë në Mitrovic, menedzhmentin Spahion, ta shojmë fillimin e vede se jo nga tregoni ekipi parvesh, ta shë nga tregoni qysh për fundon aja. Ka të bajt diçka me vede vendosje. Ego Ashi tha se kompromiset e reja po bën nga Kryeministri Hashim Thaçi, i cili si pas Gashit po e jep Kosovën të shpëtoj vetën nga arestimi për shkak të korupcionit e po ashtu edhe raportit të ngritur nga Dik Marti. Por kushtëzimet nga ndërkomtarët si pas një mysafiri tjetër nuk janë vetëm për Thaçin. Edhe partitë opozitare janë mjaftë shantazhume. Edhe vetë vendosja. Që më thotë ka një keci, pëse më kesh fesë? Ja, ja, me. Kush, kush. A e ki poqë të? Ja. Si ki poqë? Jo, ka një keci, më shtë me kesh të orë shumë. A është në dhe dhe halo ka një keci a ju? Qysh? A është në dhe dhe halo? Së të ima kujë. Së është ma? A nësë shtë të me kesh në shtë amirë, me janë përpëzu me majtë në emision, televiziv. Kesh Fisi. Okej, Fis, përgjigja e parë, që për thëtë? Thëtë edhe vetë vendosë, edhe nuk pingon, edhe pësa i tënë nuk pingon, që sperejnë asë policia, thëtë. Qëtoj vazhdo në fjalinë. Apo thëtë rajnë që thojnë që s'jam të shantazhu, apo që mas shumë të i kanë dimu qeverisë taqë, apo si të e merë pushtetin kameran presjone. Që e më në vendja, si thëtë? Shpo dhja. Qa pjo do këtë ma shumë që i shkon me fjallurin e ka një gesit?
katër të ti shkojnë në fjallonë. Përgjigjë i dytë, ekipi i dytë nuk asë. E katër të shkojnë mirë? Jo, të katër të përthët të shkojnë në fjallonë. Aha, okej. Aty lidhët me situatën e tashme, kështu që s'ma me të menja që është dhja sajtët, ketjen që në të zhumë, edhe këta, edhe vetë vendosja, po mund me rëmë, mund me kone. Shumë kalkulime dhe? Hajde që, që li burë. Hajde, që po më gani? Po më gani, po më gani, që ka keni hitë, që po eliminoni, që po mani? Këtë më zbojë gani. Hajde. Këtë pikja, a me hopës. Po nuk përmendaj që është e para. Ti përmendaj që është e para? Nuk është e para. A nuk është e para? Rajnë që thonë që s'janë të shantazhumë, mendoj që aje din që sjeni, do shta... A bo, vështë tjetër është që atë din që ka fullë. Në shta. Po mendoj që është në ndë. Po mendoj që është në ndë, si të merë pushtetin kameran presione. Kjo është zakonisht aje që është para gjikohet televizja në tarnën. Ditë nga një jetë, ma shumë të ndohë këtë cëja, që ma shumë t'i kanë dimo... Okej. Ironia e cinizmi, këto e ka thonë edhe një pjesë tjetër e opozitës. Mirë, e të këshyrim pra, a është nën D, apo nën C, apo nën A? Edhe partitë opozitare jenë mjaftë shantazhume. Edhe dhe vendosja, vishë nuk pengën, e ka njësaj njoj ty në të që s'popozon fërë të ka njësaj, dhe që s'pirejnë atë policia, se dhe jenë mjaftë shantazhume, se ka rejë shqiptarë, se ka mujtë e ka vrohë. Edhe dikush nga të pranishmit punën e bisedimeve po e shesi pasoje mungesës e një platforme nga politika vendore. Vishë nuk pengën, e ka njësaj njoj ty në të që s'popozon fërë të ka njësaj, dhe që s'pirejnë atë policia, se dhe jenë mjafti shantazhume. Këto e kemi qitë, këto e kemi përdur në qka pason, se shumë e... Jështë pengojnë NATO. Në qka pasan e kemë përdur, se shumë në ka duke shumë deklarate që të shumë njërën që i dha, ta spingonaj, ta që s'perejën as policia. Kje përgjën që spingonaj... Po dhe për regjepselimin e kështë fjallën, dhe më thonë... Po përdukë se më nuk të keqin nesë, që nesë për ndigjojmë dikend. Aha, jo, spingonaj, ka thonë, për... Dhe më thonë e ka pas fjallën për regjepselimin. Mirë, zero piki kene më talisht, po vesh dy kanë qenë për këtë pytje, të shkojmë një pytje në dy që s'ka bëj hesh me Kosovë, ta shkojmë një video nga Praga e Qekisë. E, diçka në Prakë ka ndodhë, diçka interesant, pra në kryeqytetin e Republikës Qeke, që ka ndodhë, kush po ikë pej policistë në për rrugë? Kryeministri i shtetit për korupcion, ka për një policia është pytja. Kryeministrin e shtetit, apo një thitë e egrë, apo azilant kosovar, apo qenë të policistë që ka ikur? Që se kom po lajmin, ka qenë këto ditë, ka qenë një qeni policistë që ka ikur, duke që qaj ka qenë nuk e di rrida, po... Po, më duke që... Azilant Kosovar nuk është. Po shqie që ka shpojtë me... Kryeministë në shtetë dim që penjekin, po nuk penjek policia që ashtu. Sa penjekin edhe në Qekia? Po, nuk ka qenë akuzun për korupcion, po për afera të ndryshme dhe ka ndërheqje, dhe tash po dalin njësa story dhe të korupcioni. Ma mërmenja që qenë, po... Po duket si kafsh, nuk mund tjetë pra kryeministri apo azilant. Po si është për atë palim bërë. Si këta kanë qenë, në pëthëm si jënë edhe... Ndërsa thio e egrës në qytetit, veç pas tikë... Në pëthëna, nësë se shëllojnë ka fitonë. Pra pa tjetër vja, qenë. Fitonë ju pikë, po veç fitonë moralisht tjeni fitu. Së ka pëthëm ju? Nuk ka tjetër për pas qenë në policisë. Së mund tjetë thio. Po ashtu ajtë rapaj keme... Këgjaj madhë dhe. Qëre? Thijegër. Ja, qenë policisë. Katja shumë. Qa më në një? Në thamë dë, ta shumë. Në ndë, ta. Hajde me këshyrim pra, apo buëm 0-2, apo mjesim 0-0. Ta shohim vazhdimin e vedës. Thank you.
Okej, okay, sfatet prej pytjeve të para. Dëshiroj ma shumë sukses në pytje tashme, po kemë veç 2 pik në pytje, kështë që nuk janë shumë të mdoja këto. 0-0 e në momentalisht, Baras. Shtë ma mirë. Kenny The Eager, pra, se ka dalë prej malit e ka përcuj lumin, thënë, edhe ka orë në qytet, edhe kanë hekë këgja shumë me njekë edhe i ka... Ka të zo bile që a që lumë, no? Ha? Kallëzo bile që a që lumë. Pa e po, shikus, ja siloj, fisi ja siloj, shikus në rumë. Pa e ku tham na beje, ty ka me dhvis beja, ja buka ja kulose, kërë minister s'ke. Se se që lu të parën, pytin e parë që shto. Pa të këshëm thonë ati, u t'i këshëtë onë qenit. Mirë, shkojmë në rundin e dytë, me njerë, në kush o kush. Kush o kush zakonisht i qëllojnë nga 2 ose 3. Në më thonë, po, ka edhe që i kanë qëllu 7. 7 është rekordi, disa ekipe kanë po 700. Ta këshyrim që apë ndodhë, 60 sekonda i keni për 10 personalitete. Ngutën i sa ma shpejt a ida, ta shtiki me dole, po? Po. Ngutën sa ma shpejt edhe kënë nuk e nje, ose ta mërmendja që i shpendi se nje, ka përcej me nje. Ok. Hajde. Mra, lopsi. A e gati? Po. Koha për 60 sekonda fillon tani, nisja. Kalo. Kaloje? Okej. Okay. Kë? Udhëhet si një emisioni pishkru në emri për masës, përshë? Okay, po, me përmend emrim një emisioni, ta kom të drejt. Po, emisioni opinion, në TV Klan në Shqipëri. Blendi Fevzio. Në sakt. Kjo përshë është? Kalo. Është një këntari, kërë janë një këntari. Tjetër? Kë? Kalo. Ministri Shëndësis. Okej, okay, tjetër? Kë, futbolisti një ufëm? Kaloj. Hajde, kaloj. Si një. Kë? Ma shpejt, se publicist, të shumë po. Politikan. Politikan ka qenë, shumë një ufëm. Ka qenë në partinë e Diramës, ka qenë lider. Fatos Nana. E sakt, hajde. Kë? Kaloj. Kaloj edhe këto? Shumë kemi kaluve, kjo? Po, pa tjetër. Ka pas kancer, është aktore, diçka që... Amerikane? E ko, po, Amerikane. Shumë ka dole këni shtu, po dy i bënet, kështu që mirë. Ta shi keni dy pik, keni dy pik e përsi. Ty të regoj, ke, në fund ke Angelina Jolie, po, dhe më thonë gruja Brad Pittit, po, ki mujtë me thonë. Ka pas kancer. Ilir Tolaj ke ka përcyt, Adem Salijaj i Ferizojt atë ka përcyt. Ne i pas ke... Kondit, ke? Ha? Po, si... Ja, që ka pa tjetër aroa, Cristiano Ronaldo, gruja e Alban Skenderajt, Miriam Cani. Okej, mirë, 2-0 e në momentalisht, 2 pikë mi bo, barazoni. Fes... Që dy. Hajde ka dalë, ka dalë, që dy. 60 sekonda i ki, 10 personalitete, ka përcej ata që ta mërmenja që nuk mundin i mi gjithë. E gati. Shpenda për shenë e sen? Ja. Bej fisit. Okej. E gati? Po, koha për 60 sekonda fillon tani. Hajde. Spipri të fiset. Hm. Ja ku marruar një kalo. Po ti stush mi a ditë emën, a ditë që ka përzit e ka pas. Kalo. Këto? Kalo, kalo, hajde kalo ma shpejt. Kalo dhe këto, we. Kë? O, kë kam thori me Violeta Rizpag... Ja përmendim e emën, kalo. Ja upa, kalo. Kë? Hajde. Kam thori, Zezako, Dek. Këto, hajde, mbreti i popit, mbreti i popit. Mo, mo, s'ka, mo, mo, ma i fam shmi mbot, Zezako, Dek, Kaqorella. A, Nuk e dhe tjetër, dhe një është, kallo. A, dhe tjetër. Një, të stash. Kjo? Kjo është, emnin e ka si lagja ku jetën ti. Mi emnin si ish deputet e jo. Qashtu, hajde. Pjana Lama, hajde mirë. Kjo? O, kjo avokati që ka ungrë dhek, sytezi që i vikat, qashtu. E sakt, hajde. Kjo se ka sfigu të shumë. Kjo lojtari shumë i famë shumë qelë, që kam shumë e kry Atina. A qeli... Spanjës. Jo, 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 Francesco, Francesco. Zidane. Zidane. Zidane Maskos. E, shumë... Po, të mirë. Michael Jacksonit e aji, që e boni. Michael Jacksonit. Ma mirë së këndi. Një kongë e pasur men. Dhe shë një kongë e jatë me kongë. Dy me dy jeni më vëtalisht. Unë doa për dhe reperi. Kënë të thonë një reper. Bo, një reper që Michael Jacksonit.
Të ngoshin kërkush se ka spigu qashtu. Ha? Kërkush se ka spigu qashtu. Njerë të duat të ngoshin. Ja, vishë në kombë. Si kombë gërë dhe. Vishë në kombë. Halë është gashin ke i pari. Halë është gashin ke. Recep Mejdani ke ndodhë. Recep Mejdani ke i dyti. Ishë kryetari i Shqipnis, prezidenti i Shqipnis. Tëni ke Zinedine Zidane për 2 sekonda mas kohës që ashtu e qëllove, kështu ato smëti me të nxej, jeni kryesore është që jeni 2-2. Tash kalojmë në rundin e arsëm, rundin e tret, as po, as jo. Edhem në as po, as jo nga 90 sekonda për se cilin pjesë marsë në kvez, shkojmë as pari me Liburnin se je ullë në karikën e parë. Liburna e gati. Gati. Ta e fit është fjallin e ndalume, as po, as jo, dhe më thonë edhe ato tjera, ta as aha, as ha, as ja, as... As fjallin deputet. Deputet së mundësh me përdojrë as në shumës, as njejës, as femërorë, as mashkullore. Koa për 90 sekunda fillon tani, ja nisi koa. Libun, a do këtë rëndi fështirë, as po, as jo? Relativisht. Relativisht. I leta i fështirë? Mendoj që i fështirë. Mendoj që i fështirë. Mirë, a ta mërmende që kime kalu më sukses? Po shpresoj. Po shpreson, mirë, edhe... A vështirë më konë deputet në ditë sotit? Në kuvendin tonë është vështirë. Pse është vështirë në kuvendin tonë? Sepse balafaqimet shpesherë nuk janë debate substanciale, ka debatet të lloj-llojshme shpesherë në çështje, krejtësisht jashtë temës dhe debate mërkahje që del edhe mënyra e votimit apo e diskutimit ma shumë i nështrohet jo parimeve, po i nështrohet direktivave. Nga përvoja deri tash që e kemi pasë. E për qatë arsujet tash, a ma mirë nështëta mos me pasë hishë kuvend? Se shumiza kuvendet ashtu në shërbim qeverisë, a menon që ështëto? Me gjithat, ma mirë është me pasë kuvend, sepse në kuvend shpërfaqen mbrapshtit, padrejtësit, të kje rasin, s'pako aty me i thonë të vërtetat. A mërmendja që i shojnë populli ato sene? Mendoj se i shojnë. Mendoj se i shojnë. Dhe i tash i kam po? I kam po. Dëgjysh së panë në votimet popullit, kjo. A o po? Edhe votimet, mos arrojmë që këtu jenë strukturat dhe jenë mënyrat e kontrolit edhe mbi qytetarët. Mirë, koha të kaloj. Tash... Mirë koha kaloj edhe më duket se asnjëherë po jo, po the, por... Mënyra e votimit apo e diskutimit ma shumë i nështrohet jo parimeve, po i nështrohet direktivave. Ma shumë i nështrohet jo parimeve. Mendojmë që e kalemi sukses, po e pomë që e pat një jo dvogël, që nuk e daloj kërkush përveç që regjisë. Që me boli Liburnë, qëto e ka as po as jo. Ta shkalojme njerë te Aida, të më dhënë e pa momentin, ta shkojmë te Aida Dërguti, në nënkretareve të vendosjes. Fjalla jo të ndalume është fjalla quiz. Ma si fole ma erët për quiz, që thesë ka marë pjesë, diçka të përgjithshme përshkojmë. Aida, as po as jo, as quiz, a e gati? Jam. Je gati. Koa për 90 sekonda fillon tani. Ty që përta mërmenja, kime kalu më sukses a jo? Kame kalu. Kime kalu? Në kvizë ta s'ke marrë pjesë, Majrët? Nuk po marrë pjesë. A ke këshu në arë kvizëa? Kom për cilë shpesh. Cëllat kvizët në qenë? Oksigenin kryesisht. Oksigenin kryesisht. Dhe më thonë, tjetër kvizë, a dina e kvizë tjetër? Nuk më kujtohet që kom për cilë ndo një përveç fisin herën e parë, kur ka dalë. Herën e parë, fisin kur ka dalë. E qështë e kështë definu të kvizën? Paj, ndoshta mas shumë ti do të kisha thonë që është forme arktimit, ku i testojmë njohurit, djenë e përgjithshme. A ke ndëgju në erë që i thonë shëkni kvizit? Nuk më kara rasti. Së kara rasti, i thonë kvits? Nuk e pas kam ditë. Se pas kam ditë, okej, atë nuk i thonë kvits të din që është. Okej, mirë, që përdo këtë që përshkën dhe qëtash, a kemi kalu me sukses? Besoj që mirë kam i qenë. Besoj që mirë, s'ka me dalë në ju apo aty? Natyrisht që nuk delë. Nuk delë, a sigur t'je? Bajegje shumë. Mirë nëse i fiton edhe 5 pik i pon 7. A e din? E di. A e majtë në mend fjallën ndalume?
E ka majtë men. Fisi ja nisi me bot presion, shpëndijesh? Shumë mirë. Shumë mirë, do s'po reagon, s'po funksionon presioni. Nuk funksionon, një mësu me presioni. Me presioni për kujt? Gjithandaj. E kaloj bile dhe shumë me vetë besim. Ka fundi Anisa, unë e me unë besimin që të me... Jam femën, mos haro. Te gjua jemi më përparësi. Mirë, ta shpesh dhe më thënë nëse kalon, i bjen që i pas ka hormonet femna. S'po forë fisi e alë. S'po do të më këndëndru. Nuk ka me unë me qëllim të alë. Fis, do të me kalu të ti, për njëherë që me do reklama. Ok. Tapim një pauzë, shkot me do reklama, pa të kohë mu përgadit. Cila është fjallë ndalume e fisit, fjallë ndalume, s'ki dhejt as po, as jo, as cigare. Fes kohëve 90 sekunda fillon tani. As po, as jo, as cigare. Pse ta kemi zhjetë basë qëtë fjallë ndalume? Kom hormonet femnave. Sa hormonet femnave? Kom hormonet femnave. A dhe ki me ndër me thonë të konë veç kam hormonet femnave? Kom hormonet femnave. Dush me thonë edhe në esan tjetër, se s'ta pranojnë. Kom hormonet femnave. Nuk t'a pranojnë, dush me thonë. Se më s'me pranu? Se më s'me pranu, pëse ashtu të një mundet gjithë kësh me kalu? Kom hormonet femnave. A ti shumë? Kom hormonet femnave. Që ka e minë kompanija ku punan? Kom hormonet femnave. E kom hormonet femnave është kompanija marketingut, apo? Kom hormonet femnave. Dush me thonë edhe s'pa kun jatë 3-4-5 fjallë tjera. I konë 3-4-5 hormonet femnave. E cigare a ki? Të femnave. Do thonë një cigare të mashkeve. Vesh kom hormonet femnave. Okej, mirë. A pije në hormonet e femnave? Kom hormonet femnave. Që ka amin e dashur e jote? Është femën. A ka hormonet femnave? Ka hormonet femnave. Okej, mirë. Që ka amin, për shambull, djallit? Edhe ata kanë hormonet femnave. A kanë shumë hormonet femnave? Kanë përgja mu, po. Kanë përgja ty, dhe më thonë ti ki shumë hormonet femnave? Kom hormonet femnave, po. Okej. Edhe, po mdo këtë tha një pu. E vash një pu. Tash tash. Tu e thave. Se njima. E vash të vash. Me konfirmua është në kom hormonit femna. Se njima, që ka the? Se njima. Ka në hormonit femna pu, thash. A, okej, se regjia e ditu në se njima. Në gjanë atë ora të e këtë zemë. Ka të hormonit s'ka një pu. Qërë, që shë kjo pu? Plus, pa përshet s'kom hormonet femna, edhe që munoha, edhe që përshetë. Me dhikë qia i kiktu, edhe thëjshë të konë këm hormonet femna, edhe dole kesh, një van njëre, jo kesh dole, shumë po asë, edhe e rave. Ja, më fund dole a mirë. A po, okej, mirë. Shumë një strategi e mirë ke, dhe ke këtë që shara, oke, po, s'mujt e përkallu, 2-7 e një alodhë, këqyrim që amë përnë shpendja, po, shkëm një 10 pike për si. Shpend. E keni vështirë? Po, thojnë ajo shpesht në... Thojnë ajo shpesht, oke, e mirë. Edhe tjerët e kanë vështirë se ata thojnë po shpesht. Ta këshyrim njerë fisin, kur e tha fjallën në ndalume. Edhe ata kanë hormonet femnë. A kanë shumë hormonet femnë? Kanë përgja mu, po. Kanë përgja ty, dhe më thonë ti ki shumë hormonet femnë. Kanë hormonet femnë, po. Oke, edhe po mdo këtë tha një po. E vash një po. Tash tash tash. Shpendin për këtë, besoj që u bo gati, zdi qëfar e strategia, ta këshyrim qëfar strategia e ka, për fjalla që zëpën me përmend është politikë. Politikë, politika, edhe shumë së munësh me përmend politikat. E di që janë diçka tjetër kërë përmend politikat, po asë ato. A muja smëj, smëj. Së munësh, asë po, asë jo, asë politikë. Koa prej 90 sekunda fillon tani. E nisi koha, shpenda e gati? Gati jam. Gati e. Pse ke vendosë më marrë me politikë? Për shkak të problemeve me cilat balafaqohet Kosova dhe shoqëria jonë, ka qene pash mangshme që të mirëme me politikë. Ta e politikë. Pse ja nisi me kështë i para vakët? Ka të në famë shkonë. Maniti zemë! Ushtë të dita fisë, janë se me kesh papë në politikë, më ta politikë. A të ndërru 7 sekunda, jo. Jo, kishe ndërru ma shumë se një 20 tjerë, okej.
Më të kështë vështirë, përse për dhe në fjallin politike, dule dhe ma e vështirë se që me ndua fillimisht. E, këtë të rëndë e kaloj, veç Aida, që shta dhe vetë, kjo është femën e ka ma letë me kalu. Ta shojmë në njerë momenti kër shpendi tha politikë. Për shkak të problemeve me cilat balafaqohet Kosova dhe shoqëria jonë, ka qenë e pashmangshme që të mirëm me politikë. Ta politikë. Se janë njëse me kështë i para vakë. Mirë. Ma mirë se u bëjke shumë. 12 me 2 me udhëheqës, u bëjke pak si shumë. Ta shë jeni 7 me 2. 5 pike për si ekipi i dytë, edhe, dhe që ka lutë mirë në rundin as po as jo. Ta shkojmë në rundin arqëm, në rundin e 4, Small World. Erdhëm Small World edhe kemi 2 kuriozitete, kemi 2 shtete nga bota, kemi Australinë me 6 pikë edhe Holandën me 4 pikë, cilën më doni me marrë. Nëse nuk e dini për 30 sekonda sa keni drejt me mpyt, pikë të shkojnë automatikisht ekipit kundërshtar. Cilën përmeni, Holandën apo Australinë? 6 pikë i ka Australia është më e vështirë, Holandën është pak më e lehtë, sepse jo çast shumë po. Holandën me 4 pikë përmeni. Jo, cila është? Australia me 6. Australia për meni për mi bo 13 pik, ta këshyri ma përboni 13. Një person në Australi e ka emrin Ben McMahon, ka ndodhë dhe qka shumë interesant. O zgju prej gjendjes të komës, do më thënë ka qenë gjendje kome, pas një aksident i tronë, edhe o zgju edhe kitin që ditë se ka bo dhe qka të cuditëshme. Qa ka bo? Ka ditë dhe qka që s'ka ditë, ma herë. Mose ka dit në i gjuhë tjetër? Ka dit në i gjuhë tjetër, e sakt! Kinezisht! O pas ke pot historie. Qitna do pikë dhe një. Kjo Australian Beck McMahon, ta këshyrim dhe storien edhe komentojmë ato. Kjo është Australiani, Ben McMahon, edhe ka dit kinezisht, edhe pse ka dit shumë pak ma heret edhe ka mësu kinezisht, për nuk e ka dit mirë, për tash kërëqu prej gjendjes komës, qash mirë e ka dit që tash për udhëheq emision në gjuhën kineze. Në dëgjojni. Shumë e që dëqme, kom dëgju ma herët që ka njerës pas gjendjes komës gjuhën me sindromin e aksentit huj, dhe më thonë e folin gjuhën e vetë me si më konë të huj, po me ditë gjuhën shumë mirë, edhe pse thanë këtu në storja, shkrike që edhe infermeria që ka qenë aty, ka qenë kineze. Dhe më thonë, ju ka, përshta, ka pas dhe më thonë edhe aty kinezishti a folin dhomë edhe që ata edhe e kam su, plus ma herët kësh pas kurse, për kurse kësh folë që ka shumë mirë. Edhe një Amerikan, në Amerike, ka harru krejt anglishtën, kërë është gjuhë, ka harru krejt për vetën, veç për folë suedesht. A e ka pas lidhje ma herët me suedi pak, asim, tash gjuhën e vetë nuk e folë, po e folë vetëm suedishtën. Dhe kjo shumë interesante, kjo ke Australia me 6 pik, shkojmë në Holandë me 4 pik. Momentalisht i keni 13, 13 me 2 e një t'ju dheqë. Duni mi botë qëto 4 pik, për me najtë ngarë. Holandë 4 pik, e kanë pa një kafsh, dhe më thënë o gjete vdekur pra një rrugë, një kafsh që nuk ka qenë në Holandë prezente që 150 vite. A në përgjithsinë në Evropë përëndimore nuk është që shumë vite nuk e egzistanë, po në lindore ma shumë. Cëla kafsh është aja, që apë e më mendja? A shpez? Nuk është shpez. A është kësi maca, feline, kanine? Kanine. Tigër, bengalit? Kanine. A kanine qenë, koka, ujkë? Ujkë, sakt. Për ndryshe pisi nga ka kalzuhë dhe ma herit që është shumë i mirë në kvize edhe kjo ke mënyra ma e mirë me gjithë Small World-in, do përën me pyt, me ngushtu. Qka është interesant për këtë sorje se në Evropë për indimore nuk ka pasu i që e një kohë shumë gjatë, që i kanë mytë, i kanë vra, tash për Evropës lindore ja kanë fillu mush për ngullë, kanë fillu me dalë ujqet e parë në për Gjermani, Francë, në Hollandë, etjere. Liberalizimi vizave, ja u ka mundësuar aty. Ha, liberalizimi vizave, edhe ojë që të mundë më shku në Evropë, besna jo. Okej, mirë.
Tash jeni 6-13, 7 pike përsi ekipi 2, edhe shkëshyrë fisi. Fis ka ala runde, ka ala pik. Shkojmë në rundin e ardhshëm. Pyetje të surpriz. Kipi parë e një gati, 5 pikë për çdo pyetje, nëse nuk e dini kipi parë, ju keni drejtë më përgjigjë, po vesh kërë e epi unë e drejtë. Okay? Një përgjigje vesh me e këtu, se herën e parë, kërë e vatë më bëhë kvizin, a vesh një cila stin, vesh një. Pa të kujtohet në kvizin e parë, pa të pyetë cila stin, ti pa të thonë, pa të thonë, pra verë, verë, mi është dimër, atë e kështë që zbona shtë. Ty thë, të shprazi plumat të. Shprazi plumat, pa e po në emisioni parë, asë nasi këna ditë një regullat. Drejtuesit e LDK-s kanë reaguar pas deklaratave të besnik Tahirit, kandidatit e AK-s për Prishtinës se do të duhet të diskutoj ideja për formimin e komunës e kodrës e trimave. Nën kryetari i pari komunës e Prishtinës nga radhët e LDK-s, Avdolla Hoti ka vlerësuar se Tahiri po e jep mbështetje deklaratave të papërgjeshme të thashet për komunë të re në këtë lagje të Prishtinës. E pyetja është kjo. Nuk është shumë e vështirë se u fol shumë për këtë, cilat dy fshatra të Hasit premtoi thashit se do t'i bënte me komunat të shtunën. Më diskutojnë, një 15 sekunda keni drejt, më diskutu, të një majë prini përgjigje finale. Dy fshatra ka thonë që kam i bo komunë. Dy fshatra të Hasit. Që, Alibuni. Gjonaj. Edhe? Zymi. Ha? Zymi? Jo, nuk është Zymi. Ashtë A e të ne? Gjona i pedim, po me nuk në dhëna që... Opoja. Që është ta? Jo. Opoja. Jo, jo, së është opoja, jo. Jo, jo, e thanë, e thanë dy. Së ka të shumë. Jo, okej. Mirë. Rogo? Po jo, nuk e përmendi opoj, nuk veqe, ose veqe veta që a tha ma i dhe. Rogova? Ha? Rogov? Rogova, e sa. Jo, jo, ka të dalë që ta e thanë. Jo, se kja tha jo, unë e veqe dhe shanë e di që ka thonë. Jo, unë e thashe dhe namen unë që zymi, po s'ka lirë. A pishe, edhe e thanë opoja, e thanë shtacanë. Në sinezin e thanë rogonë. Ka shdo me pyten tjetër, s'ka. Oshte qarë që s'ka të vëtë. Jo, jo. Sfitu me i thanë shtacanë. Unë e zakonisht që të e kësha pranu se këto unë e veta që ka tha se kjo tha jo, jo, jo. Se e veta që ka tha tha jo opoja, që shtu tha. Zakonisht që të e pranu. Po tha dhe zymi na menum, tha. Kjo e tha zymi na menum, shpende. Po do, që me thonë zymi në njëherë, ku fa se shtë sakë. Kje, me thonë zymi në njëherë, që atë jo puna. Shi, largo, vazhdo, pikim tjetër. Sa pëdhuni me bu? Sa të dush, kje, ti jo. Jo, e aty pa pas lidhe le, po se ditën as këta. Hajde, vazhdojmë. Nuk kena ato përgjigje për vendimtare. Ti s'po di ç'a me bu? Jo, hiç. Okej. Hiç jo nuk rën. Hajde, seni edhe ashtu kozha shumë për para. Ç'a edhe? Mirë. Sa vë dha regjia? Okej, hajde, mirë. 6-13 mesim. Që sonim finali, ma mirë. Ma, dina. Sonim në finali, vash. Po, përgjigjen për ndryshe në emisionet tjera kisha pranu, po hajt fisi po insiston shumë për lojë. Se zymin edhe pojnë këta e thanë që opcion që jo ka marrë mendja, po s'pe thojnë. Okej, okay, mirë. Në një intervist për Zërim, Vlora Qitako ka pranuar se qeveria e Kosovës nuk ka bërë mjaft për ta përmirësuar gjendjen ekonomike dhe mirëqenien sociale. Por atyre qytetarëve të cilët nga kriza po ja mësojnë shteteve perëndimore për të kërkuar azil, ministra e integrimeve evropiane u a bën me dije se azilantët do të kthehen prapa në Kosovë për shkak të marrëveshjes për riadësim. Pyetja është kjo, në cilin vit ishte i hartuar plani për zhvillim ekonomik në Bansko? 2011. 2011, e sakt. Pas zhvillim. Pas zhvillim. Si pika? Si pa dhe këta dhe rëgove në ditë për të shlemi u ja pikt. Ja, letë ka vajme. Në rëgove. A dhe rëgove në ditë për shlemi u ja pikt. Përgjizit i lipi. Ha? Ka tonë. Cilin mu sërën për vishnja. Cilin mu jo konë në Bansko, a e din? Po e di, Mars o konë. Jam, prell o konë. Prell o konë. Se di do së to besur. Prej lëkon, se... Mirë, 6-18 jeni momentalisht, 5 pik për qatë pytje. Kryetarja komisionit, që një pytje tjetër, jo shumë e vështirë, ma e letë nështë ase komunat e Hasit. Kryetarja komisionit qendror gjedhor Valdite Doka ka deklaruar se sërbet në zgjedhjet lokale me 3 nëntor do të mund të votojnë me dokumentet të Serbisë. Doka si pas asaj që transmitojnë media sërbe ka thënë se si pas njënit 90 të ligjit për zgjedhjet të përgjithshme, dokumentet identifikuës se shërbejnë vetëm për identifikimin
e votuesit të regjistruar në regjistra zgjedhor dhe se në NEN nuk shkruan nëse dokumentet duhet të jenë të Kosovës apo të Serbisë. Shumë deklarate që ditë shumë dhe, okej. Okay. Me qëpar epiteti i referohet kryetarit të saj partia e fundit të regjistruar në Kosovë? Me qëpar epiteti? Me qëpar epiteti, lexoj pyetjen, i referohet kryetarit të saj partia e fundit e regjistruar në Kosovë? Ha? Legendar. Legendar, e sakt. Okej. Okay. 19-18, dhe më thonë partia e fundit të regjistruar në Kosovë është partia e fort, edhe ata... Kryetarit vetë që kemi po edhe tash në media i referohen si kryetarit legendar. A Visar Arifaj, për ndryshe. Ajo partia me mas shumë ti nën kryetarit. Jo, në masë që e është tyhet. Aho, edhe jo. Ja, në alianë shumë. Në kemi dy vetë. Alianë shumë, a? Ka një të lejtë në kryesi, edhe i ka një. Ata të kanë kryetarit. Ata kreti kanë kryetarit, ata s'kanë antarit. Mirë, pyetja e radhës, qeveria e re egjiptiane, po dalim pak për Kosovës, u betua këtë të martë me shefin e shtabit të ushtrisë generalin Abdel Fattah al-Sisi, i cili u dhoqi gryshtetin kundër Muhammed Morsit, në pozicionin e zëvendës kryeministrit dhe ministrit të mbrojtjes. Hazem al-Beblavi do t'jetë kryeminist i ri, ndërsa vendi është vënë që prej revolucionit në drejtimin e prezidentit e përkashëm, Adli Mansur. Pyetja është kjo, si quhet qyteti i dytë për nga madhësia në Egjipt? Për ndryshë është edhe në deltën e Nilit. Në nëni 15 sekunda. Është një pret njëra dhe s'keni drejtë më përgjigjë. Tash me e përgjigjë përgjigje përfundimtare, që apë në mendja. Cilo kryeshteti i dytë për nga malësia në Egjipt, është qytetë, qyteti, është qytetë këgja i njuftë. Nuk e di se vëndo këtë dhe protestat kene dhe aty të organizume, për nuk po mbjen mend, është nuk... E din? Jo, okej. E din jo? Ndelt një litë gjindet. Aleksandria? Aleksandria, e sakt. Që ta që një afru? 16-18, veç 2 pike për si. Mirë, bo. A bo mirë? Po 18, na, se... A ju do është mi pas sa, 23, po s'milan, as pisi, as regjia. Si vjen puna për qatë të pes pikë, valojnë. A bo, a, ja, si vjen puna për qatë... Ta këshyrim, ta shabë ndo. Shkojmë në rundin arqëm, për qatë të pes pikë mundet me ardhë puna për finale, është qare. Po fisi ti ka hupë. Shkojmë njerë në rundin arqëm, në rundin e 6, synchro comment. Erdhëm në synchro comment, i keni 16-18, këtu deri ka 20 pik, mundën i mi bot, 10, 15, 20, është mirë. Qyrim sarë për përdojnë fjallën që duni me përdojnë. Kjo është video e ju i këshërëni, më thënë është thaci, duke si më konë të ja e prove, ma najsan, testin e mushi, edhe dashiqi. Po, fjallën që duni me përdojnë është diplomin. Okej? Okay? Edhe diploma me pranojnë, a një gati? Koha për 30 sekunda fillon tani, nisjeni. Ma shpejt, ma shpejt. Nisja. Për fillu tash. Ma shpejt, 10 sekunda kalu. Keni marrë diplomat, keni punu shumë gjatë për këtë punë të këtyre diplomave. Diplomimin e juj kemi përgatit një ceremoni madhështore, edhe diplomat që i keni ju nuk kam i marrë asë një diplomat tjetër. Këtë diplomimi veçanë për juve, ka me qenë diplom... Dhe të cërëm për jam. Diplomim, diplom. Dhe që janë. Mirë, unë e një gjeja që këtë përdorë 8 hera, po? Se për zërë të mbëse, shumë vonja hini. Shumë vonja hini, të përdojnë hini. Se se dishim kush. 10 sekunda para se vasë, se dishim kush pjanis. Mi kush mi që u rrugë, që dhe në kryetarë. Mirë, me 8 pikë ju i keni 26. Në fund e përmendë edhe në diplom, s'ke shumë e lidhë me po mirë. 8 pikë, tash ju i keni 16 pikë, me 26. Nëse përdojnë një 10 herë, atër barazoni. 10? 10, hajde të akshyri më është një ceremoni, diçka një manifestim në Prizren, për rejnë shuplak, apo gëzohën krejt, nështë a e ka dikush ditlindjen, edhe fjallin që duni përdojnë është fjallat ditlindje. 22 që në kema aty, nështë a ditlindja Isa Mustafës, 22 vjeti ka bo,
Hajde për hajër. Kur fillon? A jeni gati? Gati. Koha prej 30 sekunda fillon tani. Nisani. O zot, kush ka ditëlindjen? Jo, kryetar urime ditëlindjen. Ditëlindja. Sa kam ditëlindjen? A ditëlindja e Isës? Kryetar. A ditëlindja e Isës? Jo, sa kam ditëlindjen, po kush e ka ditëlindjen? Që mos e ka Isa ditëlindjen. Po do ka ditëlindja e Teutës, kjo Teutës sa qyt është. Jo, as Teuta sot nuk e ka ditëlindjen. Jo, disa ditëlindjen ti u festu këtu se 22 ditëlindjen. Domethënë pinishë deri 22 ditëlindje, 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 ditëlindje. Nuk është se ka Isa ditëlindjen, vetë se ka Isa ditëlindjen, kështu që vetë se ky po kesh më shumë aq ditëlindjen. Ashtu sa kanë ditëlindjen. Po kush e ka ditëlindjen? Ok, ta këshiri në regjia, që apodot, se keni përmend shumë, duhet me ju, dhe më thonë që ato... 22 ditë kom pas drejt me përmend. Ja, 22 ditë s'ke pas drejt me përmend. Po, që ka përdo të regjia? So? A të janë gjenë 14, 15, so? Se kanë përmend shumë a shumë, po duhet me asip. 15 herë. Ok? Sorry, ma në nga të Kjo zakonisht kur përmendet shumë herë dhe kur përseritet në njëjtën mënyrë do ja hekim, se jam i sigurt që keni përmendur dikun ja 20 diçka herë, po kjo do të dashni ja hek se do të thonë kanë përmendur në mënyrë të njëjtë. Kështu që tash i keni 31 pikë, 31 jeni të udhësh me 26. Tek shit pas ato 5 pikë pyetjeve së fundit. Ishte kom boras. Ja nuk prish punë, ja nuk prish punë, na nuk e mos. Jo, shumë mirë. Okej, mirë. A kalojmë në rundin e ardhshëm. Tash mas jeni ofër, jeni vetë 5 pikë dallim. Ky rund është vendimtar. Shkojmë në rundin e parafundit zëri misterios. Zëri misterios. Është zoj deformum, ka njerë shumë, nga njerë ma pak. Qëtu, fes mund është me arëgju pju ma sa dush, po është min nga njerë dhe me ndëgju. Sa me ndëgju edhe në ma mirë. E një gati? Gati. Hajde, fisio koncentru shumë, se shumë e ka marrë me siklet këtë punë. Fes, qa bën me hup? Qa bën me hup e shpani? Ja, së përsh. Ha? Ja, qes në drejkë, së kam qa bën. A e një lida? Ja. Jo. Të shpani, qa bën me hup e fisit? Po, që shumë e po? Që lezan. Ok, se fisi me shpani më ndokët e ka një farë konkurencë këtë më ndokët e ka. Ja, më qëpani. Ok, mirë. Shkoj me zërin misterios. Në që shëtë gjatë minuta dhe dërështim sa ndikim, këto është vime kërësore që është më ditë. Kushtërim? Gjemali, Gjemali. Cëllë i djeshtë me thonë? Gjema. Gjema? Gjema interaktive. E jo, ke kushtërim sa diko. Në kushtërim shpesh misafere, di që shumë. Pa, ke Gjema e Nikon, shpesh. Kushtërim sa diko, pra ke prej klan Kosovës, tash ju i keni 52 pik, edhe me këto pik vini rundin e fundit, në provën e fundit, në finale pra, po shkojmë njerë të ashojmë kushtrim Sadikun me zotë të pa deformum. Do t'ju shoqëroj gjatë minutave në vazhdim për sa të ndjekim këto zhvillime kryesore që shënuan ditën. Më intereson të di edhe rrëth komunikimit, po i këthejmë ose bëjes, si shkon në fakt kë komunikim, a ullëtoni ju? Si du që shkë... A ke shkë zonë e regionali të tja? Po, shkë këtë zonë. Sa i deformum të të ka? Manipulime, po do. Se manipulime? Që këtë djallë në ka bërgjë një hamburger, në të hamburgera. Kushtrinë, e shkë. Kushe? Tja përkujtej. Komunikimit, të i them, ose bëjës, si shkë këtë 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 këtë. Ok, mira, jeni gati për rundin e fundit. Shkojmë njerë pravë në finale, prova e fundit. A nisim? Nga 5 pytje, nga 3 pytje keni se cili, 5 piki fitoni për pytje, nëse njoni se din tjetëri ka mundësimu përgjish, po vesh kërë e epi drejten unë. Mas pari shkojmë me shpendin, ki mundësimi bo 57 pikë. Shpen, shkoj me dy pytje pak ma të leta. Me kënd e ka një fëmi e leta hoti? Me Castro Zizën. Me Castro Zizën, e sakë. Aida, kush është drejtor i RTK-së momentalisht? Se di. Nuk e din? Okej, shpen? Drejtor. Drejtor i radio-televizionit, jo veç televizionit, për i radio-televizionit të Kosovës. Mufaj Limoni.
Jo, mu fa është i televizionit vesh. Është mentor shale. Ajo zjedhë ma herë. Mirë. Në menunë si në të të rëndë. Pytja e radhës. Dy pytja jo shumë, asto jo shumë të fshirat, në varët për interesimit. Ku prodhohet makina Dacia? Shpend. Në Rumuni. Në Rumuni, e sakë. 62 pik. Edhe për Aiden nga cili shtet ishte Alfred Bernard Nobel. Nobeli, mos fal. Mos falni. Nuk e di. Në finale. Sa, e dita, ja zhvi të shpenë dhe që ashtu dëkë. Suedia, Nobeli. Ka Suedia, e sakë. 67 pik. Pytja e radhës. Shpenë, da e din qka është Aurora. Aurora. Lule. Jo, nuk është. Fenomen në hemisferën e veriore ku... Se një qëshme s'miku, gjyrat në qilë bëmë për shkak të pozicionit... Okej, ajo është Aurora Borealis. Okej. Po, pytja ke vesh për Aurora. Restorant Prishtinë. Mirë, Aurora, është Aurora Borealis, është ajo fenomeni në polin e Veriut, afer polit Veriut, po këtu fjallë ke vesh për Auroren, Aurora është drita që e ka qieli para agimit. Drita para agimit, para lindës së djelit. 67 pik i ka shpendi, edhe Aida 52. Aida, kujt ju nda qmimi Nobel, edhe pse ty mune me ta nxjeqë që Auroren e ditë, në vërtet, Aurora Borealis, këtë jetër, kujt ju nda qmimi Nobel për pacën vitin e kalumë? Për Aida në pytja njerë, më s'foni? Nuk e di. Nuk e din? Okej, shpenda e din? Bashkimit Evropian. Bashkimit Evropian, e sakë. Mirë. Shpendi ki 72 pik edhe me këtoj e fitu si kvizit sëntëm, urime. Fes zoni misterios. Skeq ashtë misterios. Ha, skeq ashtë misterios? Sarë shku këtu kështrimi më mësafera. Po shku shumë herë, po dhe të gjejmë, o shku mësafer, po dhe ti, a e konë të kushtrimi, kurse konë të kushtrimi mësafer? Në ashtë të në konë një herë, në ashtë. Ka thirë kura? Du të mi thonë kushtrimit në thirë, ma shpesh. Ke botë të diqka aty, ka dy nën kryetarë, ke qitë. A bo? Jo, në komujtë. Sa për ashtu, vesë në komujtë me bëllë këtë nëj njerit pa një uftë, në mi kalëzu shpendet kështë. Edhe, falimderit shumë dhe shikus në rumë që nga përcjellet, shihemi në emisionin e ardhshëm, dhe vetës dhja keme pas bashtashmin, po në finalet të News Show-it, dhe më thonë, ajo është edhe emisioni fundit për këtë sezon, natën e mirë, shihemi nese në të njëjtën kone 6.50 në Klan Kosova. Natën e mirë dhe një.